Milin. O që po... Që? Okej. Nuk e dija që në zgjidha nuk zgjim, po gjithës e kjo qeshtje është që duhet më negocu edhe duhet më zgjidh. Okay. Nuk ka rrug tjetër, sigur gjitha qeshtet e tjera. Veç do është atonën me thonë që parulla vetëvendosje, edhe bashkim me Shqipnin jenë kontradiktore njëna me tjetërën. Lutna. Jo, jo, po s'është ajo dy termin të përshtatshëm. E përfundon këtu, prof, prof, e përfundon këtu, Merin. S'është jashtë atyre. Po, po, di po, janë presidenta Osmani, e tha, e dhan një sinjal që mund të ketë marrveshje nisur në Bruksel. Tha është domosdoshmë të arrijë një. Edhe që ka që kena gjetë deri diku një lloj moduse se si më vazhdu tutje. Tash Bestek Bislimit nuk i dihet. Bestek Bislimi sa tha diçka tjetër, nisa dhe diçka tjetër. Besnik Bislimi ka thonë që unë jap dorëheqjen nëse vetëm diskutohet për asociacionin. Po sot e kena nesër kena në Bruksel. Nëse Libun Aliu, nëse Libun Aliu është ministër politikisht i vogël, elektoralisht i vogël, unë mendoj që personi më qesharak në politikë është Besnik Bislimi. Madje është fatkeqësi për Kosovën kush e përfaqëson në Bruksel. Një ekonomist i cili nuk ka haber për historinë e Kosovës, nuk ka haber për marrëdhënie ndërkombëtare, edhe mbi gjitha nuk ka ndjesi ndaj të kalurës së tyre. Një njeri që ka punu ta njëtën në AOK, që është oligark... Ka punu dhe nuk ka? Së pedisha. Ka mësi me ku bësë profesor? Po, mund shme na full ma shumë për profesor Lëku në... Mi përse se diskutojmë Bislimin. Po, menoj që nesa nuk ka me pasë do një marrëveshje kështu, s'paku përfundimtare, po sigurisht që do dalin edhe ndërmjetës edhe edhe vetë përfarësues të Serbisë a Kosovës që do të thonë që jemi duke shkuar drejt rrugës për një zgjidhje, do të vazhdojmë negociatat, e kështu me radhë. Deri sa të arritë edhe një marrëveshje tjetër historike, edhe pastaj në një vjetorë që sa marrëveshje historike, prapë këtu përplasemi edhe diskutojmë. Arton Skull, Lutna. Që të ketë marrëveshje. Mendoj që fakti që sa po erdhi Skobari në Prishtinë, akoma pa u takuar me kryeministin Kurti, kryeministri Kurti japi urdhër për mërregjistru të pronat e manasit të Deçanit, dhe Skobari po ashtu deklaroi që ka shpresat mëja që të martët mund të parafruat një zidi për qështën e dinarit. Mëndaj që kryeministri Kurti ka kuptu sinjalet dhe rëzicet që mund t'i vinë nga shtetet bashkurat e Amerikës, nga bashkimi Europian, në rase vazhdan me politikin e ti kryen veti pa u da kurdu, mëndaj që nëse mund t'ket një marveshje finale, mëndaj që mund t'ket një parafrem se përket qështës e dinarit, se pa u e ap zidje qështës e dinarit, mua nuk mund t'flasim për...